Të rinjt janë të papun, jo dhe aq nga mungesa e vendeve të lira. Ajo që ende nuk po ndërtohet është ura që do të lidhte nevojat e sotme të tregut të punës me fakultetet. Këtë e ndjejnë studentë degëve të ndryshme universitare. Jo të gjithë e kanë aftësinë e komunikimit dhe të kontaktit me personat e tjerë, jo të gjithë e kanë ato njohje të tjela dhe do ishte mirë një ulidhëse, besoj. Për Rubin, studente në degën administrim biznesi në Fakultetin e Ekonomisë, ka ardhur koha që rruga e punëkërkuesve dhe sipërmarrjeve të mos kryqëzohet vetëm në Panajire. Unë personalisht kam qenë te Panajiri, ka qenë një lloj ure lidhje me studentëve, mes fakultetit dhe mes bizneseve të ndryshme, por që mendoj se ngelet pak stok e gjithë kjo informacion dhe gjithë kjo ure lidhje që mund të bëhet. Unë mund të kontaktoj me kompaninë, por që gjithë kjo gjë mbetet pezull. Më pas nuk marr asnjë informacion, nuk marr asnjë gjë. Sepse sipas Donadës, studente në drejtimin marrëdhënie ndërkombëtare, punësimi sot kushtëzohet nga nevoja për të ushqyer aftësitë e duhura të vlefshme për tregun. Por çështja është edhe të gjysh dhe formën se si ti ta aplikosh në atë vend pune. Domethënë mënyrën se si ta hartosh CV-n tënd, mënyrën se si ta prezantosh dhe ti gjesh të gjitha aftësitë, ndoshta dhe format e duhura. Të gjendur përballë këtij hendeku, të rinj dhe përfaqësues nga tregu i punës po përpiqen të gjejnë rrugë alternative. Kjo ka qenë një nga idetë që të shërbejë një zyrë karriere, por që do jetë në mënyrë digjitale tashmë, sepse gjitha do jetë online. Dhe këtë e bën më së miri përmes testeve të vetvlerësimit që ne kemi konceptuar me ekspertët e tregut punës edhe në Shqipëri edhe në Kosovë. Dhe kjo platformë ndërlidhëse do të ndihmonte jo vetëm punëkërkuese punëdhënës, por edhe vendin në rrafshin e gjerë në drejtim të frenimit e emigracionit. Punësimi është një nga ilaçet, por gjithashtu unë mendoj që është edhe aftësimi, një nga faktorët kyç për gjithë forcën e punës që kemi në Shqipëri dhe në Kosovë. Sipas të dhënave nga Instituti Statistikave, në fund të qershorit niveli papunësisë të rinjt nga 15 deri në 29 vjeç shkoi në 20.2%, duke u rritur me 0.3% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë.